Rikthehet në ekranin Top Channel spektakli i njohur i humorit Portokalli. Stafi drejtues, aktorët, orkestra, balerinët janë në momentet më të fundit të përgatitjes për spektaklin e parë të sezonit të ri. Surprizat i takojnë sa aktorëve edhe personazheve. Ka ndryuar personazhe, ka personazhe të rinj të ardhur që është një investim i përhershëm i Portokallisë sepse dihet që është një spektakël që ne e quajmë reticencë. Pra gjithmonë ka vend, gjithmonë largohen, pra talentet e reja gjithmonë kanë vend që të promovohen dhe natyrisht është një urë shumë e mirë, një pedan në të cilën ata mund të bëhen me emër, dinjitos dhe njerëz publik. Natyrisht është një investim për krahë dhe shumë vërtetjeve miksore që ne kemi mirëpritur dhe i mirëpresim vazhdimisht. Në një farë mënyrë për të rritur dhe cilësinë e krijimit, se të interpretimit e kemi në dorë, pra në një farë mënyrë atë që na kanë thënë, duke pasur sa më pak banalitete në krijimet tona. Drejtori i spektaklit Hektor Pustina dhe regjizori Altin Basha janë në emocionet e realizimit përfundimtar të këtij spektakli televiziv, investimi Top Medias. Në bazë të disa audicioneve shumë suksesshme, kemi arritur të gjejmë një numër personale që na pëlqen shumë. Disa aktorë që kanë qenë në Portokallin janë rikthyer dhe sigurisht kjo është një vlerë e re për Portokallin. Disa aktorë të tjerë, të cilët kanë qenë pjesë e Portokallisë, kanë ndryuar personazh, kanë ndryuar karakteret ose karakteret e tyre kanë ndryuar profesion apo janë vendosur diku tjetër, pra ka një rivendosje të personazheve të vjetër, por kjo e freskuar edhe me personazhet e reja. Aktorë të njohur dhe të rinj në këtë sezon të Portokallisë paraqiten në situata të reja. Ponja ka ndryshuar edhe mendimet e saj në lidhje me botën, politikën këtu, mundoj të ndryshoj dhe fizikisht që ta afirmohet akoma më shumë, të bjerë në sy kuptohet në mënyrën e vetë që është arake, po që mundoj të ndryshoj. Personazhi që më kanë zgjedhur dhe kam zgjedhur është një kameraman i cili nuk ka fare idenë kamerës, nuk ka fare idenë planit se ç'është. Mundohet të fitoj bukën e gojës me këtë zanat, por nuk ja ka idenë fare dhe futet si pyk në momentet të caktuara të spektaklit ku shqetëson njerëzit, shqetëson personazhet. Mundohet të bëj punën e vet me sa ka mundësi, por që nuk ja del dot asnjëherë. Jani Duri dhe Vangel Kozmari sillin në mjeshtrinë e shkrimit bashkë me skenaristët bashkëpunëtor Humor Batutash, situata interesante e personazheve që janë bërë të dashur për publikun. Këtë sezon kthehet në Portokalli edhe personazhi që mungoi për një edicion të tërë, Nini Bulës, por që këtë herë ai nuk bashkohet në çift me Vinin, por do të jetë në shoqërinë e aktorit Gazmend Gjoka. Ndërkohë që publiku mund të jetë sërish i pranishëm në teatrin e Portokallisë të premten dhe të shtunën.